vetëm edhe pak kohë këto vetura mund të parkohen këtu prapa pallatit të rinis. Kjo hapësirë në kryeqytet është ndarë për ndërtimin e objektit të operës dhe baletit për të cilin Ministria Kulturës ka shpallur tashmë konkursin ndërkombëtar pas 3 dështimeve. Do të jetë i suksesshëm pasi që i kemi zhvilluar të gjitha koordinimet paraprake, qoftë në aspektin e lokacionit, qoftë në aspektin e ndarjes së buxhetit nga qeveria e Republikës së Kosovës. 2.5 milion euro janë ndarë për këtë fazë e godina pritet të jetë multifunksionale e ndërtuar si pas standardeve ndërkombëtare. Sala kryesore e prezantimit, salat ndihmëse, hapsirat për zhvillim të ushtrimeve dhe hapsirat individuale. Jetësimet e një objekti të tillë po i gëzohen edhe balerinët. Duhet jetë me parametra normal, do të thotë për zhvilluar një shfaqje të baletit, dhe sigurisht se kjo kishme ndiku edhe në motivimin e balerinëve, po gjithashtu kishme ndiku shumë mirë edhe në ngritjen e cilësisë së produksioneve tona. Aplikimi do të jetë i hapur deri më 9 dhjetor, dhe pas shqyrtimeve do të pasojë me projektin ideor.